Rikthehemi sërish në studio, vëmë transmetimin e drejtë për drejtë me programin e mëngjesit shtyvi ditës dhe ju. Me mua në studio është bashkuar zoti Artan Rexhepi, ekspert kriminalist. Mirëmëngjes, kënaqësi që të kam në këtë programin e mëngjesit shtyvi ditës dhe ju. Do diskutojmë fakt se dje pati një zhvillim në lidhje me një personazh ose me një telenovel, siç është kthyer le të themi çështja e Ervis Martinit, por në tërsi edhe pak për rendin edhe sigurinë, do të kemi mundësi që edhe ata që na ndjekin bëjnë pjesë e programit. Por s'pari zoti Rexhepi, dje pati një aksion të forcave rendinat, forcave të ndërlyerjes së shpejtë në zonën e Fushkuqjes, në atë që më mirë mund të themi ishte një kështjellë e Ervis Martinit, ajo thjesht një shtëpi edhe i banesë dhe familjarëve të tij. Si e pat, si e vlersoni? Duhet ishte bërë më herët, e vonuar, çfarë mund të ketë ndodhur që policia shkoi atje? Duhet bërë më herët, mbase s'duhet bërë fare, domethënë kjo ha diskutim për mendimin tim, vetëm nëse nuk kemi në një rast procedural, domethënë që ka lënë detyri, sepse nuk e dim nëse ka lënë detyrim gjykata për të kryer veprime procedurale kontroll banese të tillë. Unë në parim jam jo vetëm Ervis Martinaj mosket enklava, po mosket enklava as ku do, domethënë në ato zonat që i kontrollon krimi, kemi në Pushkruj, kemi në Pushkuqe, kemi zonat ndryshme, domethënë është mirë që shteti ta ketë autoritetin, sepse Shqipëria një vend i vogël. Ketë autoritetin dhe të shkojë kudo, në një farë mënyrë të futet kudo. Kjo është ideja. Ketë autoritet territorial, domethënë. Në këtë kohë, gjëja që më bëri përshtypje dije, ishte fakti në fakt që u kapën municione, u kapën një dy automatik që për hir vërtetës nuk është se nuk të vrasin, por nuk janë armë kualitative, domethënë, të kalibrit 7.62, kanë përshtypjen prodhim kinez në zgaboj, domethënë, po s'ka rëndësi nëse janë kinezë, se kinezët mund të prodhojnë edhe gjëra shumë të mira. Por sekuestruan edhe uniforma policie, fenelina. Do të them aty, po më tepër kisha ke disa municione luftarake që janë për le të themi për armë speciale. Krahas municioneve nuk më çudit fakti që nuk u bllokuan armët, domethënë. Jo se dyshoj për zgjedh, domethënë, po i bie që o të ketë qenë manjak armatimi, o armët kanë ikur, o nuk di të them, domethënë. Kjo ishte fakti që ishte. Sa shumë municion patjetër thoni që duhet të kishte dhe armë. Duhet os të tjera përveç këtyre. Thua se ishte njëri në nivelin financiar që të merresh me shitje fyshekësh, domethënë, ndërkohë që çakullonin miliona nëpër bizneset e tij, silorat e fatit, edhe kjo nuk të bin. Gjithsesi, domethënë, thash një herë, nëse nuk kemi ndonjë veprim procedural ose nuk kemi para një le të themi operacioni special policisë të tipit që do të sot instaloj aparaturën banes, mbasi mund të ketë pasur të pamundur të instalonte në forma të tjera. Gjithsesi janë veprime që për mendimin tim janë të vonuara, domethënë. Duhet të vonuara dhe nëse e shohim kështu pak me sy kritik në një emision tek ju e kam në komunikim me ju, domethënë. Po. Nëse Ervis Martina është viktimë, më tepër duhet merrem me autorin sesa me klanin e viktimës, domethënë. Nëse i referohemi pistës, sepse siç po del, e kam thënë edhe herës tjetër, po prapë në komunikim me ju, duket sikur po legjendohet një vepër penale e bërë, domethënë. Duket sikur ai është eliminuar dhe po step by step po serviren gjërat. Ose flitet prapë mediatikisht, domethënë. U referua nga një gazetare që flitet për një përgjim të kapur, domethënë. Po, në një telefonat në kurë. Një telefonat. Tani, kështu, profesionalisht, mund të bëj një sugjerim shumë modest, domethënë. Nëse është kapur ai përgjimi, jam i sigurt që zëri Ervis Martinaj është diku, domethënë. Përsa ka qenë personi i lakuar në botën e krimit. Pra, është kapur një përgjim i dyshuar si Ervis Martinaj. Ndërkohë, ka një përgjim ekzistues të Ervis Martinaj. Kështu që nuk i ndalon njëri të krahasojnë zërin dhe nëse nuk bën Shqipëri, faktikisht unë e bëj, domethënë, po mund ta bëjnë laborator specializuar të perëndimit. Edhe del mund dalin shumë mirë me deklaratën që Ervis Martinaj është gjallë në këtë bashkë edhe për sekretet timore mbajnë, po që nuk kishte nevojë të shkonin, domethënë, forcat për ta shumë. Më duket sikur gjithmonë flas do të ketë një intensitet si ndaj viktimës edhe ndaj personave të dyshuar. Pastaj për të mos ushtrimë tutje që në variantin më të keq, po i hedhim gjitha variantet në lojë, mund të jetë edhe një, le të themi, një përballje, domethënë, e tipit që tek e fundit u zhduki njëri që shikoni çfarë ai ka, kështu gjëra që ishte në kërkim edhe ndërkombëtar. Që për të gjithë viktimat e kam thënë, tek e fundit njeriu
duhet të përgjigjet përpara ligjit. Unë nuk po them që kështu që duhet të përgjigjet përpara ligjit, nuk kam se zgjidhin njerëzit me njëri tjetrin, domethënë me vrasje. Para sa ka, nëse ka kryer vepra penale, sepse emri i lakuar është në botën e krimit, ai duhet të mbajë përgjegjësi përpara ligjit. Zoti Rexhepi, cili mund të jetë fati i Ervis Martinit? Ndoshta është e vështirë themi, nuk po e thot dot policia, po me gjitha këto që ndodhin në optikën tuaj, tani nëse më lejon të bëj një parantezë, unë jam ekspert dhe nuk jam gazetar investigativ. Jo, patjetër. Jo, një sekond, më le të mbaroj se do dal aty. Pra, për një ekspert dhe një specialist policie, ndoshta të fushave të tjera, për sa kohë gjëra nuk zbardhin, janë të dy pistat në lojë. Është edhe pista e Veshdukës, është edhe pista e azgjësimit të Ervis Martinit. Gjithsesi i kthehemi prapë hetimit, mbase mund të jetë në rrugë të mbar, por keni parasysh ka shoferin e tij që e ka shoqëruar deri në momentet e fundit. Po, ç'është. Tash ka një problem që ka të zbërthehet një individ, domethënë, nuk zbërthehet vullnetarisht, dakord. Po mund të survejojnë gjitha lëvizjet, gjitha telefonatët nga ai ka lëvizur tash, nuk është nevojë që unë të mësoj njerëz. Ka një vajzë flitet për një femër që ajo ka pasur kontakte. Ka pasur shoqëruar. Edhe ajo nuk është problem që ti kontrollojnë lëvizjet prapë. Kthehemi prapë që ngjarja është për masat që ka marrë ose telenovel si statut, domethënë, për masat që ka marrë, le të themi duhet të ishte prioritet jo vetëm i policisë, por i gjithë shërbimeve inteligjente shqiptare. Nuk kishte pse të mos aktivizohesh, mbas edhe është aktivizuar shërbimi informativ kombëtar. Tani në një territor kaq sa që jemi ne, domethënë, edhe të ngelet kështu si enigmë nuk më duket normale. Ka dështuar policia me këtë rast? Që sot e 5 muaj nuk di të thot diçka që çka ndodhur me këtë personazh më shumë. Kjo ha diskutim domethënë. Paralel me dështimin e policisë, ha dhe aftësinë e Ervis Martinit për të rekrutuar, sepse si policia i bie që të restaurohet, sepse në raport të paktën me Ervis Martinin, se për sa kohë Ervis Martini madje kishte shofera policë elitar domethënë. Flasim dhe për ato uniformat e policisë që u gjetën atje se i lam, pak pa thënë, mund të jenë përdorur në vepra të ndryshme kriminale. Ndoshta edhe armët, por nuk e besoj se ishte inteligjent në atë nivel që një armë edhe kishte nevojë ekonomike që një armë ta përdorte shpesh. Gjithsesi do presim të shohim rezultatet. Po përveç bashkëpunëtorëve në le të themi strukturat e policisë shtetit, kjo është një çështje e gjithë kjo që le të themi ai mund të ketë pasur apo mund të ketë edhe le të themi bashkëpunim lart, kuptimin këtu tek ne politika është ajo që lëviz shumë ujra edhe si e gjykon. Po, absolutisht edhe ngarkesa politike ka, nuk diskutohet, domethënë, vetë fakti që kryeministri ja la detyrë me afat drejtorit të përgjithshëm të policisë tregon që kjo ngjarje mbahet ngarkesa politike. Nëse do ishte në dorën time, unë mbas edhe një studio ndërkombëtare kështu detektivesh mund të pajtoja, le të kushtonte sa të donte, tek e fundit ishte se u bë është në diskutim dinjiteti i shtetit, domethënë, sepse shumë hallkave këtu, sepse transmeton dhe imazh, domethënë, nuk ka të pakapshëm, nuk ka të pagjeshëm, shteti mund të investohet edhe le të themi edhe me kosto jo të arsyeshme në raste të veçanta, domethënë. Jo për faktin sepse nuk din kuadrat tonë të punojnë, po tek tuk ai ka patur bashkëpunëtor të vet, çik ka ikur firma e besimit. Nuk i gjendën atë këmbë në farmë. Mbase po jo ka luajtur në shumë forma, edhe me masa presioni, video, interceptime telefonike, bënde video presioni kishte, domethënë ishte le të themi ishte inteligjent në fushën e tij. Kuptoj. Unë dua, sepse do të marrim edhe disa telefonata, shumë faleminderit për këtë shpjegim pjesë parë. Dua që këtë pyetje që ja kam drejtuar teleshikuesve sot, edhe mendimin e regjistrojmë pak rezultatin e sondazhit. Pyetja ka qenë kjo: a besoni, a mendoni se policia do të zbardh fatin e Ervis Martinit? Pra që thot diçka konkrete çka ndodhi me këtë personazh. Gati 540 vota deri në këtë moment janë në sondazh, 35% atyre që kanë votuar thonë që po, 55.6% thonë që jo dhe rreth 10% kanë zgjedhur atë alternativën apo një rrugë mes me nuk e di. Zotë Rexhepi, do arri policia që nuk e di me prova me faktin e moment thotë ka ndodhur kjo me këtë personazh? Si problemet tu duhen ndarë, domethënë. Në nivel informacionës policia mund di sot se çfarë ka ndodhur. Pa aman të dali një titullar, le të themi dëtori përgjithshëm, pa patur provat në tavolinë të kuptimin që të përbëjnë cilësinë e provës për të vajtur në gjykatë, kjo është
këtu ka diskutim. Në nivel informacione, çështja mund të jetë zgjidhur, pastaj në nivel provueshmërie, sepse informacionet nuk kanë asnjë vlerë nëse nuk shoqërohen me prova për të kryer veprimet procedurale të mëtejshme. Kështu që në këtë kuadër, unë besoj që policia shqiptare ka specialistë, domethënë, mund ngresh dhe një grup special siç e thash me oficer elitar, por tek e fundit financat fillojnë dhe mbarojnë. Në një grup që do merret me Ervis Martina nuk ka pse të jetë në fill të rrogës. Fundi mund të caktohet një problem i caktuar. Domethënë, grup që të jetë thjesht për këtë çështje. Për këtë çështje. Le të themi ekspert për gjuhës, ekspert kriminalist, oficerat policisore, shefat e timit, të operacionale që interceptojnë hyrën për banesa, vendosin për gjuhës e tjerë, se s'duhet të nxjerrë sekretet profesionale këtu. Të jenë grup elitar të merren me këtë punë, tek e fundit këtë punë të zbardhës, ky është afati, ky është problemi, domethënë kuptimi që mos kem problem pse unë me kapë, pse marrin informacion nga dikush, domethënë me këtë kuptim. Sepse atë që ju that, është në farë mënyrën lojë dhe dinjiteti shtetit shqiptar në këtë. Po, mendimin tim tash. Nuk në një gjithë institucionet e hallit. Gjithmonë flasim në marrin pjesën nëse ekziston, domethënë. Në një farë mënyrë arriti ta komentonte shtetin në ato nivele që tek e fundit për disa gjëra, paktën deri nuk flas në nivel qytetar, por paktën deri në nivelin e policisë, domethënë nuk e hynte ferr në këmbë. Kështu që në këtë kuadër, domethënë duhet patjetër një reagim shumë bullor për të transmetuar imazh që askush nuk është mbi shtetin, askush nuk është i paprekshëm. Flas deri në nivel policor, pastaj ke niveli provueshmërisë sepse ka hipoteza. U zbar telefoni, u zbërthye telefoni, u çuan në Izrael, u çua u zbardh, kishte materiale kompromentuese brenda dhe nuk ju vajt deri në fund. Lloj-lloj hipoteze kanë qarkullim, nuk është se i kemi provat, kështu që në këtë kuadër për të hequr gjithë ato drithijet, është mirë që shteti tregojë autoritetin e vet, domethënë. Ai kryeministri vjen se nuk duhet ta mësoj, domethënë, po siç i la detyr, le të themi drejtorit përgjithshëm të policisë, mundi thoshte për këtë çështje akordohet shumë, zgjidh personat. Edhe jep. Okay. Ne për këtë çështje, për rendin e sigurisë, kemi marrë mendime dhe opinione që prej orës 7:00 e pak të mëngjesit. Kemi mundësinë, numri i telefonit është në ekran, që të diskutojmë sërish edhe pas le të themi mendimeve që dhe opinionit ish prej zoti Rexhepi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ne jemi një komunikim në studio. Urdhëroni, përshëndetje. Përshëndetje. Andi, si ke një? Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Se ke një Andi. Në përgjithësi shumë mirë. Thuaj edhe zot nisë si ka një. Shumë mirë. Thuaj edhe zot nisë si ka një. Faleminderit. Edhe zotria shumë mirë është. Të dëgjojmë. Besoj na dëgjove në bisedë edhe me zotrinë. Po. Me që shketim, edhe kam një fice e mosh, edhe nuk mund para gjukaj ma mise zot një Rexhepi. Po. Enver Hoxha e ka gjan leprin me qerre. Nuk është e vërtet. Ka hyp leprin qerre. Një. Ka hyp leprin qerre. Po që do të thot kjo, që do të thot kjo? Si? Ta shti, po kapin... A që do të thot kjo, du mi lidhë me temen që është këto. Okay. Ta shti, shteti ka humje mas mi kap këtë personin Elvis Martinaj. Kuroj që t'jetë gjallë. Qovë se ka vra, e vrasin tjera kush. Ta janë punt e të madhët zot i din vetaj. A i ka një pasoni mi 600 milion euro. A i rekrutan jo policin, pa rekrutan presidentin Obama, ish presidentin, i rekrutan ton. Par shtetin do të bëjnë një gja, të napin i far shumet, a da mi kap, e të ma mire dhe në tanë botën bëhet kja punë. 4 milion lek, a i që ka një farë indikacionit. Nuk bëhet i ditën, a dhe kapët shpet. Nuk ka nevoj të shi më bëhet. Shteti ka leberti mi kapë këtë person. Zëtri. Qa është taj marbon? Tomaso Goseta, Totorina. Zëtri, e fundit fare, beson se policia dhe gjitha instituzionet e shtetit, po në kemi thënë policia, do arrita zbardh fatin e këti personajë? Ose të nga thotë që ka ndodhur me të? O, Andi... Po, e fundit, lutem. Andi, paka shumë
Pa, pa ka shumë policia, ka fillu muri për tri. Janë djen moshat mirë, janë djen mosha që kanë dhe shkollë, kanë logik, i kanë tana, am kuptan. Mas ta marrin policin kretë kotë, mas ta marrin policin e të rrugve, mas ta marrin policin. Policia ordnohet prej dikuj. Ka hetusa, ka spat, ka tanë gjana që mund të qojnë deri në zbardhën e kësa një gjarja. Mirë, zotrim. Ma banë halo, pun të mara për shnete zatnje dhe gjepin. Faleminderit, faleminderit shumë, është një nga djekset e programit. Unë komunikoj me kënejsimet. Po, si ishte kjo, se më shpikoj pak, po nuk e ka dhe lepori me qere, po i dhe lepori qere. Seriozisht, do më thonë ishte, të themi, aqë tëtë, Që funksionon dhe në tëra, sa nuk... E para njerë, kështu, bëjmë një parantez. Mafia ka probleme në komunizm dhe në fashizm, do më thënë. Në sistemet diktatorale, mafia nuk funksionon dhe të. Kurse fakti i lepërit me qere ishte, do më thënë, që nuk ishte nevojë të ndihte, sepse vinte... I kështë krijuar gjitha, le themi, struktura organizma që... Por, për irë të vërtetës, në një ngjarje që kemi qenë me tjadin e ish drejtorit përgjishëm, zotin Agron Nano, ka ardhur lepori në qere. Dhe më thënë, ka qenë një vrasje në Sauk, edhe ka ardhur, do të ka qenë rrëdhë viteve 96, dhe më thënë. Të që mba se ka bojme vitin për plus minus, dhe më thënë. Në ngjarjen e di, personat i di, thjeshtë, E odrështë dhe vetë vrasje si e... Jo, erdi bashkëpunëtori me gjithë armën e krimit e sotin lokal. Po të betohem, merit ishte... Bashkëpunëtori policis apo i vrasjës? Jo, bashkëpunëtori vrasjës. I vrasjës, në policis, e? Ishte i gjithë jo në policis. Dhe më thjesht, erdi jo në policis, erdi në restorant ku pëpinim kafe. Marëm gjarën pëpinim kafe për qepin tonë, gjithë puna ishte... Po pa i pasu ju njitë që ishte... Jo, erdi të mamaj, kapi gjithë puna i A i të ashtë se unë nuk duhet të bëjt temë të emisionit. Ideja ishte bashkëpunëtor. Bashkëpunëtor. Bashkëpunëtor në krim. Të ashtë puna që ishte bërë para prakisht që bëri... E kuptoj, sotë. Letemi inspektorim. E tha, të pak të shmang bashkëpunimi se nese mund të ngellet autorësia, atjera punë e ti se si e përpunojit. Do më thëmë, ndërkohë erdi arma krimit në lokal dhe më e bukra pastaj që vazhdonde që kjo, për këtë ngjarje u bë një eksperiment hetimor dhe... Dhe pati tentativ, dhe më thonë, le themi që të rëzohë shkyre e vëndin njërës. Nuk duha të bëjë më temë, edhe jo do të themë, ka që i thashe, disi është problemi, i thashe, sëpse isha pjesë e eksperimentet i morë. Këtë njërë nuk le të rëzohë, i thashe, sëpse ka harë arma krimi si në kote mirët, i thashe, në e ka të rëzohë veç. Me gjumë populore, u ka erdi vetë lepurin në qere. Këtu s'ka vënd, i thashe, për aludime, dhe më thonë, erdi autori vetë. Kemi mundësin të pakten edhe për një tjetër komunikim, mendim, nuk e di, pyetje, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Ju përshëndes. Ju falenderoj për telefonatën, besoj në akën, ndjekur në besoj. Dhe të suarin në studio. Urdëro? Përshëndetje dhe të suarin në studio. Po, ju përshëndetje dhe zëti Recepi. Mendimi, nuk e di opinioni juaj, si e shikoni ju këtë qështje? Të specialista do të thire në studio televizive dhe jo në ngratat që nga ka shmendur. Mirë, jemi për tjera qështje sot. Me ka specialista do të zhjën probleme të të dojnë. Ok, si e vlerëson këtë qështje, këtë personaj, nuk e di që ne po diskutojmë dhe themi që vë në provë shumë halkat shtetit. Personajji Martinaj, është personajë i Martina i përmendimi tim është gjallë. Po dalë të flasë unjer, o andit të flasë unjer. Po fletë. Personajë i Martina është gjallë dhe shikorin ato villat e nërngratave dhe sigurim sa e kini aty në Tiranë. Ka shumë villat aty që janë bërë me drogë e pozicion, Pra ndej, a i që lajmëroj humbje në Martinajt, a i e ka lajmëroj atë dip ku ka qëndur, ku ka vajtur në vendë sigur. Dekord. Pra ndej, mos e hini fajnë policinë, se këtë krimi
Krimi është në kokën e Partisë Demokratike. Dakor, mirë, faleminderit. Të lutem nëpërmjet regjisë, faleminderit. Kuptuam, besoj, le të themi mendimin dhe vlerësimin tuaj për këtë çështje e morëm. Marrim edhe një tjetër opinion. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Po pak a shumë ideja e zotërisë ishte edhe tek mbrojtja politike, tek mirëmëngjesi. Urdhëroni, përshëndetje. Përshëndetje Andi, e uroj një ditë të mbarë nëna. Përshëndetje nëna, edhe uroj një ditë të mbarë, besoj na ke ndjekur me zotin Recepi. Edhe ç'mendim ke le të themi për këtë çështje, që është kthyer më për këtë çështje uroj që ai djalë që gjallë e shumë djem nëna që janë humbur. Unë e uroj me gjithë shpirë që tjetë gjallë për e vështira. Kjo kohë që ka ardha shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Bëjnë gabime këtu, hikin jashtë, bëjnë rëmuj jashtë, bëjnë ndej vinë tej, bëjnë rëmuj tej. Policia nuk ka qërë bënë policia. Policia nuk është sa gjithë popullit. E kuptoj. Policia po mundohet që të punojë, unë gëzohem që të punojë dhe të bëjë detyrën. E kuptoj. Pa shumë e vështirë është. Ka detyrë shumë të vështirë policia. Unë e uroj nga zema që a i djallë tje gjallë dhe shumë djemë nanash. E më stafshin keqë ku kushë Shqipëri. Mirë. Hajde gëzuar uripën. Faleminderit, faleminderit në natë përshëndesim. Edhe mendimet që ndajmë së bashku. Zotëri Recepi, për te i kësaj situate, ngjarjet tani nuk di se ndoshta policia e ka të statistikën, po ato që ka ndodhur kanë qenë nga më të rëndat. Ne kemi diskutuar thuajse në studios së bashku çdo gjë. Çfarë mund të themi për rendin e sigurisë në këtë vit që po lëm pas? Mediatikisht fakti kam informacione që numri i raseve për këtë vit ka qenë shumë më i ulët. Po. Edhe unë këtë me kolegun, me kolegun Sokoldema, këtë gjë më ka thënë kolegu i kronikës. Nëse por ato që kanë ndodhur kanë qenë në fakt nga pikërisht atëre imagjinueshme. Pikërisht atëre i bie që ose policia është në lartësinë e detyrës, domethënë që ka rënë numri vrasjeve, ose kemi një vetë stabilizim të ndarjes së zonave të influencës të klaneve mafioze. Kjo e dyta do të ishte shumë e frikshme për mendimin tim, domethënë. Stabilizim nëpërmjet mafias, sepse le të themi pata një debat në një studio në lidhje me një qytet Elbasanin, deklaronte qyteti qetë nëse quhet koti mafias, që s'flasin njerëzit, domethënë s'mund të thosh që është i qetë. Në këtë kuadër statistikisht duhen përgëzuar. Për mendimin tim, unë mase me qëllim të mirë, domethënë pretendoj shumë më tepër, domethënë. Problemi është që nuk janë vetëm vrasjet treguese i policisë, është ai polici i komunitetit që nuk menaxhon mirë situatën, nuk menaxhon i konflikt atje, shqetëson njerëzit, nuk di të them, domethënë, është ai inspektori krimeve, është sallë operative që stap telefonin, kam pas dy raste vet, domethënë, po thonë thjesht ndihmoja për trafikun, njëri ishte në Saranë, njëri ishte në Lezhë, mase kam thënë, të lutem, nëse përse s'ka problem. Pra në këtë kohë, se tek e fundit... Ajo është puna e prekshme. Kjo është puna e prekshme, të shi korupcion e qeveritare nuk shqetësojnë njëri. Është një tender madhor, 200-300 milion euro, 4 firma do mërziten, ja pas kanë dhe 10 administratorë, 20-50 veta. Popullit do të ketë sigurin, të ketë qetësin, ka qështë histori. Fakti që kanë rënë për mua është tregues shumë pozitiv, nuk kemi pse mojmë. Kjo... Kuptoj, nuk e di nëse le të themi mund të kemi këtë pyetje, të lutem shkurtimisht, rend dhe sigurinë në vitin 2023. Në çfarë elementesh duhet të ketë apo nuk duhet të shqetësohemi ndoshta më shumë se ç'duhet apo rendi në kuptimin e rendit kur nuk ke probleme, rendin e ndjen kur ke probleme. Kur shkon ke ai inspektori që stragon mirë, kur shkon ke polici, rendin e presim, por nëse duhet të rekomandim të japim, fillon dhe mbaron ke financat. Policë që të kthej kokën brava, nëse mban dot familje në muaj, mos prisni të bëj punën mirë. E bëga një, dy, tre idealist, tre të tjerë do japin dorëheqjen, të tjerë do shikojnë majta zgjatës. Nuk duhen lënë. Mbështetje, mbështetje financiare. Nuk duhet në këtë gjendje. Shihen pagat e tjerë për të gjitha. Nuk kanë siguracion jetë, e kam thënë në të gjitha studiot po thoj kur shkoj. Vriten tash edhe shkon ministja e përqafon kryeministin. As intereson fare ti, ai përqafimi 3 ditë të mban moralisht e kështu, po puna është patjetër. Marrë sa si të konsiderueshme tolla që financat kryesore, edhe në strukturën e policisë. E kuptoj. Mirë, Zotëri Recepi, faleminderit. Kënaqësi që ishim edhe këtë ngjesh së bashku.